Shqetësim tjetër i personave që dyshojnë për diabetin është zgjohen prej gjumit me fytyrë të ajtur, me sy të ajtur. A konsiderohet simptom, doktor Nexhbedin? Mund t'jetë, mund edhe mos jetë, po mund t'jetë. Tashti, Apo ma shumë ka të bëjë me reumë? Nuk isha fol konkretisht, më kuptoni, sepse ajtja e fytyrës mund të jenë shumë arsye, mund të jetë çrregullim hormonal, varet nëse është gjinia femën ose mashkull, më kupton. Mund të jetë edhe problem me kanalet urinës ose me veshkë, më kuptoni, se mungesë e proteineve, mund të jenë shumë arsye mund të çojnë deri te kjo, po mos harroni, diabeti është smundje me 100 fytyra. Pra, kur e keni diabetin, mund të keni problem me pamje. Kur e keni diabetin, mund të keni problem me veshkë. Kur e keni diabetin, mund të keni problem me mpirje të komëve, durve. Kur e keni diabetin, mund të keni dhimbje gjatë ecjes. Mund të keni varë në përgishtat e komëve.